do të morë që t'ja me Albin, do t'i preferoni. Veç hajke t'i zemë, t'i boksit dhe t'i shirëshish. E, t'i dërsh me luftu për qatë sen, qofse dërnë me marë me ta. Jo, që buce unë... Jo, me luftu me boks, apo me luftu me fjallë. Jo, për me boks asku që të buce. Po dhe po... E, e, ato. Qish ta? Për me boks asku që. Që te, në momenti që hek zemrën për që t'uhit, për lojës, ti jo, bet, ti munesh me pas zamer, munesh keta, keta fasada që i ki, o te lej, keta fasada që i ki. Bomba, veç ta gjojnë bombën edhe ti hukë, po. Po, thjesht e kini rritë, kanë, po thonë, do njerë se kanë rritë që zbënë. Së rritë të këna rritë, ato ajo rritë vetë. Kush? Lerande. Kush u rritë be vetë? Lerande u rritë vetë. Rritë vetë? Asha zotin, po u rritë vetë. Lerando, që të kalëzoj, apë dënë logikin. Lerando, murë vëmendin, murë... Gjysore fole mirë për ta jashtë. Jo, bo, unë fole mirë për ta, adim se për lojë tina, jo për ta. Murë vëmendin, me metin. Me metin, po dhe, për metin, murë vëmendin për metin. Po? Dullë vikti me metit. Po? Dullë kapiten, do me thonë, tri herë që diskutohet jashtë kjo shumë. So në ditëm që diskutohet. Edhe plus, dullë java që u marë shumë... Kush ku bëk me Albin, ju kalëshu Albin s'për mas gjithkon, gjithkon e kanë rrë kamerat me Albin. Edhe që ketë pytjet, je kënësat, pej këtyne opinionisat, pej Alodinit, edhe ju një dësken, Blerando, Alba, Alba, Blerando, Blerando, Alba. Edhe për që ta du li preferune. Se ka rritë kërkosh, unë ju më kalëzu që lejtari furt. Unë në veç për të vishala Alba, ashtu e kuptu që sa shumë unët me të asë që e pse dulë Alba pa preferune nëse këtë tjerë të ndalë preferune pisaj? Sa dulë Alba pa preferune? Dulë me dy veta, dulë e keqe. Me dy dje me Azemi në dulë e keqe. Azemi ke viktime Albës, se Azemi mërzit. Azemi s'ka morë përgjigje pisajna, për shto viktime. Herën, javën tjetër, Alba ka me dalë... Ka morë përgjigje më Azemi për Albës. Po dhe ka morë përgjigje negative. Viktimë më dalë si dalë i preferune. Ane, këshërë, këshërë në javën tjetër, Alba ka me dalë i preferune. Jo, bebuce, qëfar viktimë? Ane, okej, si dalë viktimë, pra. Jo edhe ato, po shumë je gabem të shkua. Ane, që të dintë... Qa, gjithë do kush i si rënë e ta buhet... Feks i preferune. Ha? Rëj pra që t'jafë. Në shri me ta. Alba dhe këtë jove preferune. Alba dhe le preferune këtë jove. Edhe mirë, më mjallë. Po dhe, edhe që t'je mirë. Qështë bërë least favorite? Po, se Alba ta Blerando bjenë shumë poshtë. Dhe Blerando dali pa preferune. Jo, më kërë dali Brikenda, e tash është i preferune. Po dhe fikë se nuk dhjetë, jo i bjenë... Po, për që ta dali o mene, Brikenda Blerando e ndali pa preferune. Edhe Ledi, apo? Jo, Ledi nuk më... A, vëq, a, po, këta dë. Mirë, sa dë. Se u konë edhe Ledi në mene... Se vështë di me tonë, a dhe në mene... A, pa tonë në menu. Na, ta në zemrën pështuj, edhe lu e lojen të të qështë dhe në mas mire, edhe hek në zemrën të qëtu, të qëtu, lu e lojen. Tu e dorë shqipën si motër, tu e me zemrë, kështu përni me zemrën të javë. Dhe tash para 2 ditë, tash jesim si një mundër që unë se kom pasë po. Shqia, vesën e kështu, din që ka bëga bimi. E, Quni! Qui, më së fëmë në ta. Edhe ma pute, tup, kure pat rastel me më të. Bravo, vejko. Bravo, vejko. A petë së fulli ku gjokë kështë për ta, po? Ta mund të flasim pak më vënd, ashtu, s'kemi shumë më shëru. E mu? E, thashtu.